Në punët e tuja, anët e tuja. Po mos Ajo ka rri tu më sulmu thanë mu Selin që me Selin njësoj fjalët si Brikena. Ajo ka sulmu Selin me Ja. fjalët e mia. Ja. Ajo ka sulmu Selin me fjalët e mia Ku moj? dhe pastaj ka ardhur tu S'moj më me një herë moj që mund të S'ke ketë qenë ti ofendu në ke qenë familje, mund të ketë ofendu në Më ka historinë thënë turp të tane vi çaj tragjike. turp As Ua, kërkur. a di ça më bëri para? Ke sjell tragjin tragjedinë tënde këtu për t'u viktimizu. Jo, Më jo, kupto janë ti tu ça po tha? la. Ke Më sjell? kupto ti? Qa? O njeri i Po pra dashur, ke mu sjell, po nuk ta ka për përmend mu edhe janë Ina në të edhe tjerë, njëjtin edhe nivel. tjerë, a kupton? Jo, Ina jo. Por ajo ça Janë s'ka në të thënë për ty njëjtin nivel. personalisht? Për mu personalisht, për mu Selin te është ka më e te, pabesë. te ka degjeneru Për më mu shumë se të Brikena. dyja janë njësoj. Të dyja janë E njësoj. ke gabim. Të dyja janë Po kjo njësoj. është problemi jot pra. Jo, jo, Në problemi jot qoftë se është ti nuk ky. e shef, po Problemi s'di ç'a me jot, të bë. problemi jot, problemi jot është mbase se ti ke ndonjë problem me shtrëmu fjalë tani se të leverdis. Nu? Po. Jo më punë, Jo mu. Selin është Ti po amikja e jeme bën. numër një. Edhe imja. Po ça ke Edhe pra? imja. Po ça ke pra? Edhe ti ça ke? Unë? Ti ça ke Nuk që je ti, shtrëmon? nuk është ajo. Ku e mbrojta Ti unë? zgjodhe Selin Ti para ça ke? Brikens. Jo. Të pyeta para jo, tre tre jo, ditëve për jo, zinxhirin the, Jo. po Brikena normal, normal, normal Po Roger. Brikena është një nga Normal të Roger, që fundit. Brikena Në do të e shpëtoj. fundit, në të fundit, po e di ça mbani, ça më ka bo këto ditë. Ça më ka bo këto ditë. Turp të vi që ke shpreh pëlqim për burrë të martum. A je në terezi Po nuk është e vërtetë, Po moj. nuk është e vërtetë, pra, e me Po- sa fytyrë mbron po ti. shyqyr që Me po- sa fytyrë mbron. Po sepse Po është unë një nuk- ore, çorientim mendor Po nga ana lëre atyre, moj. çorientimin, more, po unë kam është Po e ti drejta zonjë, ime a ta mbroj. prekesh ti nga ato fjalë? Jo, po Po kush pse është duhet me ajo? e marr ti? Ajo ka zbrit në të Pse njëjtin duhet me nivel me prek? Selin për mu. Pse duhet me Nuk prek? më prek, po ka Jo, zbrit në të Selin njëjtin dhe ka Selin. shku Jo, personalisht ai do te Brikenën, familja. merre more, nuk më intereson. Po Brikena është me Mateon, Po moj. nuk më intereson, S'ka ore punë djalë në Brikena me mu. lojë, në lojë po Brikena them. është shumë më e Ti mirë. nuk mund të Shumë më e mirë përcaktosh se sa e Selin. mirë është ajo me Brikena mu. ka brand Ajo më më ka të shëndetshëm përdor. se Selin. Ajo më ka përdor Ka një mu. status më të Jo, mirë se është Selin. kokra mashtrueses. Është kokra e mashtrueses edhe e ka E përdor këtë pranoj, quel deri është në mashtruese palcë. manipuluese, E mbase po je nuk të e është bën dhe ti në këtë denigruese. moment. Nuk është Në denigruese. rregull. Ça maj? Jo, jo, Ça bëj unë? ça, je tu e përdor Brikenën për çfarë ti? Për çfarë, mi? Për me ardh, për Po çfarë jam po të e përdor përdor? Selinën, ma, jo O njeri Brikenën. dashur, Selin unë është- jam, është armike ime numër 1 të dyja. Ja, Kush nuk është mundet me alli jot? qëndru. Nuk mundet të dyja me qëndru. Patjetër Ti që je pa qëndroj. qartë, ti je pa Patjetër. sigurt, ti Jo, duhet jo, me ti je vendos i ç'a don. pasigurt. Unë? Ti je i Jam shumë i pasigurt. sigurt. Kë do më thush ti mu? Unë rri ishtu. Unë bëj ça du Ishtu more rri vlla. vetëm. Unë ku të Po kam, kush do të unë thënë ty? momentin që nuk të Po kush cënoj aty të ty, orientu ty ku që të me ba? cënova unë A aty jam të ty? thanë gjë unë Ku ty? të cënova unë aty Ti ty në do ortakëri gjë dhe ti po më cënon Ti do mu. gjë për me. Ku t- o vlla, Qa do ku të gjë kam tash? cënu Qa do në për me? ortakëri që të Qa do gjë për me bezdisi që ti? ti jap? Ti A me do sa debat? guxim, ti Ta me lash sa debatin. guxim përmend Brikenën ku ajo mu më ka pre. Jo Brikenën. Jo, jo, Selin. unë këta Selin. sulmet, po Ti i marr zgjodhe sepse ka Selin. dalë një klip Ti aty, zgjodhe e një Selin. gjë që nuk Ti zgjodhe ekziston. Selin. Jo, jo, mos, ej, mos manipulo se unë të Ua. luftoj, jo, Roger. S'unë s'më Nuk kam luftu. frikë. E mbyllum Mo të tani, shohu s'ka betohem ma. fare. Nuk përgjigjem Mo hiç. të betohem fare. Fare, kujto ti se është e vetmja gjë që kam unë në këtë shtëpi.